të rastet vlinë të theksohet se mamografia në bazë të protokolleve të trajtimit të kanceri gjinit preferohet mbi moshën 40 vjeçare, do më të gjdo grua. Jo vetëm të ato që kanë incidencë për së mundshmërin nga kanceri gjinit, po të gjdo grua mbi moshën 40 vjeçare duhet të bëtë së paku një dhe në 3 vjetë, varësish për faktorëve tjere që i përmenëm të rëzikut, do më të pak të një dhe në 3 vjetë të bëtë një mamografi, kurse ultrazoni të bëtë gjdo 6 muaj ose 1 vjetë, varësish për faktorët jashtëm. Kurse këtu përjashtim mund të bëm të qato moshat e reja, se ultrazoni mund të indikohet qysh prej moshës 5-16 vjeqarë, 12 vjeqarë, se kemi raste, si dhe mos të smundje, se përpos kanceri gjinë kemi dhe smundje tjera, të cilat preke në fund të gjondrave krejt, që shumë i të raste të moshat e reja janë ndryshimet të cilat në terminologjinë shkencuar njën si fibroadenoma, kështu që ultrazoni në atë aspektin shëndetësore dhe në atë aspektin e pasojave të mundshme është më së pak të i dëndshëm, edhe leo do më pej moshës 12 vjeqare, kemi rast në kur identifikojmë ndonjë fibroadenom, ose ndonjë smundje, po flasë benigne gjithmonë, ose në gjuhën popullore që njëtë si një smundje mashkullore, edhe dhe të rast të tjera do që i përmenëm që kanë rrezik për paraqitjen e kancerit gjinit, atëherë në atë rast domthon prej moshës 20 vjeçare pothuajse do të fillohet me një ultrazot të paktën një herë në 6 muaj ose në 1 vjet, edhe të përcillet duke futur këto edhe metodat edhe më të reja domthon tash që janë futur në dispozicion, siç është rezonanca magnetike e gjinëve me kontrast, e cila po ashtu njihet si metodë e cila ka shumë pak on negative nëse përdoret edhe moshat e reja. Domthon këto metoda të reja, zakonisht këto metoda të avancuara, përdoren te rastet kur ultrazon, me ultrazon dyshojmë që ka diçka në gjinë, e cila shto aty edhe anamnezën familjare që tham, predispozitën gjenetike, faktorët e jashtëm të rrezikut që i përmendëm më herët, atëherë lejohet kur edhe me ultrazon dyshohet që ka diçka më tepër se një sëmundje benigne, atëherë lejohet të bëhet edhe një rezonancë magnetike me kontrast të gjive për specifikim të plotë dhe diagnostifikim të plotë të sëmundjeve të gjirit. Me arsyetimin që sëmundjet e gjirit sa më herët që detektohen, atëherë pothuajse në shumicën e rasteve mjekimi pothuajse është i përfunduar, po ka raste kur tumori detektohet herët edhe mund të themi me plot gojë që në shumicën e rasteve nëse është tumori në fazën e parë, sidomos në fazën e parë, është i shërueshëm edhe në fazën e dytë, pothuajse 100%. Pas të follow-upit ose përcjelljes që kemi edhe mbos përcjelljes që vetëm ne kemi me pacientët tonë, me të cilët merrem pothuajse për çdo ditë. Mm-hmm.